Sot është data vet gusht 2019. Gjindemi në Gorozhup. Saksisht në vijën mësimse të Gorozhupit, e cila ka qenë gjatë operacionit Shigjeta një nga vijat më të repta sulmuese të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Përballë meje është njëri nga ushtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, i cili gjatë operacionit Shigjeta, gjithsesi gjatë luftimeve të përgjakshme të betejave të përgjakshme që zhvilluan këtu në Gorozhup, ka qenë edhe Selami Ramiqi. Selami, a mund të na përshkruani pak a shumë gjithë atë histori të zhvillimeve të luftimeve në datën 26, gjithsesi në datën 27 maj, e cila ka një domethënie historike për juve personalisht edhe për dëshmorët të cilët kanë rënë në këtë vend. Ku keni qenë i angazhuar? Unë kam qenë në shtëpinë e ushtarit të Fevdishit Togu i 3. Në kompaninë? Në kompaninë e dytë. Me komandant Bafti Berishën. Po, komandant e Fevdishit ka qenë Fadi Beqen, ndërsa komandant i kompanisë? Komandant kompanie ka qenë Isa Ademi. Po, pastaj, në ndërkohë, pas vrasjes së Bafti Haxhiut, është komandanta Gimeja. Ato ngjarje unë i përshpoj me një krenari shumë të madhe, njëkohësisht edhe një dhimbje për ata shokë të cilët dhanë jetën pikërisht në këto male për lirinë e Kosovës. Jemi në vendin ku kanë rënë dëshmorët Aliri Xhaselmoni, Astrid Suli, Sali Zenuni. Sa në mesin e tyre kam qenë edhe unë i plagosur këtu në një pozicion shumë afër Astrid Sulit. Ne më duket gjendemi në vendin ku ju keni qenë pozicionuar në afër. Pikërisht në vendin këtu ku unë kam qenë pozicionuar. Ku ka qenë vendin ku unë kam qenë pozicionuar. Pikërisht atëherë ka qenë ma e qelë, unë që tash është 20 vite mas... është cele për datën 26 dhe 27 maj. Pikërisht datën 26 maj, na kemi vepru si kompani edhe si to në pjesën në rrezën e Pashtrikut. Në pjesën në Pashtrikut. Në rrezë Pashtrikut, ndërsa këtu ka qenë kompania e parë, në krye me komandant e Krenë Veseli. Po. Nësa me datën 27 maj, na është dhënë urni për tar mbim këto për Krenë Veselit, kompanisë e Krenë Veselit, dhe në këtë vend janë zhvilluar luftime shumë të rrepta, luftime në distanca shumë të afërta me armikun dhe kanë zgjatë tërë ditën deri në mbrëmje. Datës 27 maj. 27 maj. Kanë zgjatë luftime deri atëherë kur është bërë terë edhe përmes skrepjeve të automatikut u vreshin se për kapo gjujnë. Se gjujnë. Serë. Deri në orë të vona, dikun ka qenë ora 9 e ma tepër, pas saksisht nuk ujnë me përshu, po ka qenë terë, kur është po. Edhe pas tërheqës sërve, nga këto pozicione, pushimi të orëve djarët sërve, janë tërheqë sërve, dhe ne kemi qëndruar në këto pikat. Dhe pas një periudhe shumë të shkurt, kanë fillu azleria sërbe. Të marrë një kundër sulmë nda e forcave të uqitës. Dhe pikrisht në to momente, dhe më thonë, kanë ra shumë preda në këtë pjesën këto. Në ndërku, aty është vra, dhe më thonë, Astrid Suli. Litë në ku edhe unë jëmë plagos në këtë vend. Në këtë vend të jëmë plagos. Në këtë vend të jëmë plagos. Po, vetëm më starëm të themi Selami se ne gjindemi afër karaullës sërbe të lagja Martinaj, dikur 150 dhe në 200 metra, poshtë për balë neve, gjindë dhe nuk shifet, përshka këse është malë, por ne do të shkojmë të këvendërnja e Astrid Sulit dhe da shojmë mirë fili se ku kanë qenë, do më thonë, forcat sërbe, cilat në datën 26 janë tërhequr për shkak të luftimeve
të ashpra, do më tonë që i ka bo ushtria shqimtare e Kosovës, po? Presionit të zjarët që nuk kanë mujtë të përbalojnë sërb, do më tonë një ndëtyru të të rriqëm. Të mbetemi të ashteka jo qëfar ju... Qëfar ka ndodhë me datën 27, ku ishe të ushtjegu? Me datën 27, ku kemi qenë të presionuar, po? Në pjesën e rrugës atë ku së vrejë të ashtë, ka qenë të vijet ta që e presionuar. Që vijet, po? Që vijet ta që ka qenë. Unë kom qenë me këtë presionin këto, a strikulli ka qenë në pjesën atyre. Pjesën e më poshtë? Më poshtë, më poshtë. Dikun 8-10 metra, dikun ka qenë, nuk ka qenë shumë lakë për qenë. Ju kemi qenë vetëm, apo ka pasur e të tjerë apër jushtë? Kështu, dhe më thonë kemi qenë, se vija... Vijën frontale, në vijën e mësimësit. Vija ka vazhdu deri lartë ati. Deri rës pa shtetë, ku ka qenë Ember Globoderi, kompania të tretë. Edhe pjesa poshtë, dhe më thonë ka qenë deri poshtë atje, edhe është këtyn punë. Kronjës lë, këtë pjesën kro. Atë ku është vrra Aliriza Selmoni. Aliriza Selmoni, po. Ma pjesën. Aliriza Selmoni është vrra këtë afër Karaullës Sarve. Në pjesën atë. Në pjesën e më të poshtë. Dhe në do të shkëmë do të avizitaj. Atë mund kujtuar në shumë momente kështu, një moment që amull kur se vdje ta që ka pas një automat, një mitrolesht letë edhe në ndërko i kishë vrenu mu, ju kishë kocit të më thonë automatiku edhe ma bën me dorë se thot nuk po qetë. I thëmë rrëta se une po vitash për provoje raportet e mos... Po, në ndërkohë kur këmë filluën me shku të Sevdia, aja... Dhe më thonë... Ka fillu të fëspionë. Ka fillu. Edhe unë jëmë këthy këtu. Edhe bashkë dhe më thonë kemi shkrejt. Po. Tash, a mund të nga përshkru një atë momentin e rëmjes Astrid Sulit dhe si komunikuat dhe si e gjetët Astrid Sulin, dhe më thonë, me qëfar gjenje dhe të rëmje ati? Me që ju jeni dëshmitar okulari kësaj, nga se keni qenë në për. Ka ndonë. Pasi që ka pushu, zjori i sërbë dhe ne kemi bisedu me Astrid Sulin edhe fjallët e fundit që i ka thonë me Astrid Suli jëmë kështu. Se është bo gabim nga komanda jurën që nuk fillon me artilleri. Me granatu? Me granatu, me artilleri. Sepse tash do të ma sulmojnë sërbë me artilleri. Edhe nuk ka vanu me thonë drejtë në 10-15 minuta kur ka fillu artilleria sërbë. Edhe unë kam qenë, do mund këtë pozicion tash i shtrirë, edhe jam lagosë. Për vrasën e Astritë, do mund nuk kom dëgju. Aty për aty, në atë moment? Ato momente kam dëgju. Një taku edhe Astritë, edhe unë kur jam lagosë. Pasaj, kanë orë, do mund shokët luftës, me i kanë do në ndimën. Po ku je plagosë konkretisht? Me pre granatës apo pre shfarë? Unë kam qenë i plagosër në tri pjesë, dhe më thonë i këm posë në kukë, pjesë shpinës këm posë shtu, edhe pjesën e komës, dhe më thonë këtë pjesën këtu i këm posë një tët preva, kështu, tët copa të preva, nësa tri copa i kam që kam depërtu te për te komës shtu. Po, a mund të apërshkysh momentin e dejnë kërë kërë ju keni qeni vedishëm, dhe më thonë, dhe si ka ndodhë, dhe më thonë? Mu më kujtohën shumë pak sanë, kështu momenti kërë mu më kujtohët, kom qeni shtrirë edhe kërë kanorët më adhonë dimen, më kanë rëtlonë këtë pjesën kështu, kom di një knasi shumë të tjash zakonshme. Una knasi shpeshere mundona me përjetu kështu, po nuk më kom mujtë me përjetu kështu. Edhe në ndëkohët, të zhë Romje, dhe më thonë, ndjenja vështuave. Ndërko kanë ardhë shokë të ujë? Kanë ardhë shokë dhe më kanë prejtë, dhe më thonë, këtë pantolla vështuave dhe më kanë lidhë. Të kanë ndimën e parë, dhe më kanë heqën, plakën të kanë pastuar dhe kanë... Në kanë morë të një shokë, në kanë transferu. Dhe të tash është bëhet fjallë diku në rrëllot e mesnatës, datët 27-28 maj. Mërana 27-28 maj, dhe më në gjatë. Natës ka qenë qëja pjesë, edhe në kanë pozicionun me një pjesë nalë të tjetë dëmëhonë, gjithë plagosën të atyre. Po, përveç juve, kush është plagosë atyta, ka pas plagosën edhe tjetë kushtarve, përveç rëmjës të tre dëshmorve? Ja, ka pas plagosën mjaftë shumë, edhe dramë dëmëhonë që ka kanë qenë dëmëhonë, Astrid Suli, Aliriza Selmoni dhe Salizenoni dëmëhonë. Ne gjenimi tani jo largë rëmjës Astrid Sulit, tani po shkojmë të këtë vendrën e Astrid Sulit dhe aty po flasim edhe me juve, edhe me Agim Mehani, që i ka qenë edhe komandant... Agim Meha, që i zili ka qenë komandant këtu në këtë pjesë. Falem dhe e që. E ndalë ishtë, ku që e ndalë? Tani gjenini në vendin ku ka rënë dëshmor Astrid Sulit. Pak më parë,
se lami Ramiqi, njëri nga bashkëtarët e Astiksurit dhe bashkëtarët tjerë, e shpjegoj vendin ku është plagosur Selami Ramiqi, ndërsa pak më poshtë në këtë vit mësimse ka qenë Astiksuri. Konkretisht mund të flasë Selaminu për se ku ka qenë i pozicionuar Astiksuri me bashkëtarët e tij. Tu është plaka përkujtimore, domethënë, i pak se është vendos plaka përkujtimore për shkak që të ekspozohet më shumë, sepse Astrid Culli ka qenë në pozicion aty diku. Mund të shkosh te vendi aty ku ka. Ata pozicionuan në këtë pikën këtu, me të tas është boshkur kjo, po atër ka qenë e qelin, edhe ka qenë mund me gurë, dhe më thonë që ka posë gurë këtu, edhe gjithë kohës që kanë vazhdu luftimet, Astrid Culli ju ka folë në gjuhën angleze sërbe. Se tash do të shini se kush janë shqiptarët, sepse këtu jenë në tokën tonë, thotë. Edhe gjithë ditës që kanë vazhdu luftimet, ka qenë shumë i rep në luftime. Luftimet kanë zgjatur deri në orët e vona të mbrëmjes dhe pas tërheqjes forcave serbe nga pozicionet e tyre ku ka luftuar artileria dhe nga një prerje artilerisë Astrid Culli është godit edhe bie heroikisht në pashtrek pikërisht në Gorozhop të Hasit. Okej. Okay. Mirë.